Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve dhe siç thash jam këtu për të bërë një bashkëbisedim të drejtë për drejtë me ju në përgjigje të shumë pyetjeve dhe po ashtu edhe të pyetjeve që do vazhdoni të bëni, por përpara sa të nisti përgjigjen pyetjeve, dua të vënë pa disa gjëra duke filluar nga një fakt që duhet t'i shërbejë të gjithëve si një mësim. Një fakt aspak pozitiv i konstatuar nga testimet që tregon qartë se çfarë përgjegjësie të madhe ka secili prej nesh në funksion të ruajtjes së shëndetit të njerëzve të vetë më të afërt, që tregon qartë se sado rregulla të vëmë, sado polici të kemi, sado ndëshkime në kodin penal, në fund të ditës gjithçka kryesore varet nga secili prej nesh. Varet nga sjellja e secilit prej nesh. Në një luftë ku nuk është kush ja hedh shtetit, por se cili respekton rregullat në mënyrë që të mos i fusi larg qoftë prindërve, familjes, të afërmve, miqve bombat në trup. Një djalë i cili nuk duhet lëviste nga qyteti në qytet. Pa simptoma, siç jemi pa simptoma të gjithë. Dikush e ka, dikush se ka. Por e kam thënë që në ditën 1 duhet sillemi sikur e kemi. Niset në një zonë tjetër të vendit se kishte marrë malli për prindrit. Dhe dy prindër të moshuar me probleme shëndetësore për shkak të moshës dhe jo vetëm i infekton të dy. Dhe sot prindrit janë të rrezikuar seriozisht. Djalë ka simptoma. Akoma sot që flasim. Atëherë, çfarë do të thotë kjo, sidomos në kushtet kur ne do të hapemi dhe po hapemi gradualisht. Kjo do të thotë që në fund të ditës roja që nuk duhet lëshoj instikamin është vetja jo. Dëgjoj shumë, lexoj shumë, ju ndjek shumë të gjithëve. Edhe ju përgjigjem. Edhe nga një herë me ndonjë thonjza shpull në përgjigje për t'ju sjellë në vete disa për jush. Që flisni broçkulla, broçkulla, broçkulla. Por ajo që dëgjohet gjithmonë më shpesh është pse nuk lirohemi, ç'është kjo diktaturë, ne dim vetë të ruhemi, ne dim vetë mbrohemi. E pra, pa tjetër që do të lirohemi, hap pas hapi, por në themel të çdo hapi që hedhim për të liruar, qëndron përgjegjshmëria e secilit prej nesh për të mbrojtur veten dhe për mbrojtur të tjerë. Pse nuk më ka marrë malli mua për nënën time? Nuk dua unë të shkoj të atakoj nënën time? Apo kam frikë se do më kapi policia rrugës? Jo, unë e zbatoj rregullin, njësoj si që kërkoj ju e të zbatoni, pikërisht sepse besoj që ky rregull mbron mua, familjen time, nënën time, të gjithë të afërmit e mi dhe mi. Rregullat nuk janë në këtë kohë sepse kështu do shteti, sepse kështu dua unë, siç dërdëllisin disa këtu, por rregullat në këtë kohë janë për ta dhënë gjithë një kornizë sigurie dhe për të përcaktuar një vit kuqe shumë të fortë që përkufizon qartësisht lirinë tonë si një
mundësi që mbaron aty ku fillon liria e tjetrit. Dhe në këtë rast, ky rregull i përbotshëm dhe i përhershëm ka një komponent të ri, komponentin e mbrojtjes jetës e mbrojtjes shëndetit. Çfarë nuk thon ca tipa këtu? Çfarë nuk shkruajt? Dëngla, budallëqe me ok. Jo po kjo është një prall, jo po kjo është një komplot madh, jo po këtu qeverit po përdorin virusin për të shkatruar popujt. A jeni në vetë apo si jeni në vetë? A jeni në metro apo si jeni? A shifni çfarë bëhet? Se mirë, dakord. Shumë dakord. Shqipëria disave s'ja u mbush mendjen. Shqip disa nuk duan të dëgjojnë, nuk duan të lexojnë, e përpajsoj nuk duan të kuptojnë, sidomos kur nuk e duan atë person apo atë forcë që ja u përçon fjalën dhe informacionin. Dakord, unë që ngam ai që po përfitoi për të vendosur komunizmin këtu, po botën e shikoni, e shikoni çfarë bëhet rreth rrotull, po njerëz rreth rrotull keni, në përbot që të gjithë, po të njohur, po miq keni, po ekran keni, po atë mrokullën që përdorni për shkruar këto komentet, nuk e përdorni edhe për të parë se çfarë ndodh kudo në botë. Prandaj, edhe një herë, prindrit tanë janë gjëja më e çmuar që kemi. Nuk mund t'i rrezikojmë. Nuk mund t'i fusim në qorsokakun e kësaj lufte nga ku ata janë më të rrezikuarit. Dhe nga ku është shumë e vështirë pastaj larg qoftë të dalin gjallë nga terapia intensive. Për shkak të moshës, për shkak të smundjeve tjera që mund të kenë kështu me radhë. Dhe ato dënglat që jo po do shkoj djali atje, se shteti i ka braktisur ata, lërini ju lutem. Lërini ju lutem sepse po bëjmë gjithçka, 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 ditë natë. Ditë natë. Për ndihmuar sa të mundemi, kudo dhe këdo. Dhe ja u bën 6 javë pak më pak. Keni dëgjuar të vdesin në njëri për bukë. Asë keni dëgjuar, asë dëgjoni kur. Për një mijë një arsye, por në rastin konkret, edhe për një arsye të madhe, që ai solidaritet që ka karakterizuar shqiptarët përjetësisht, sot ka dhe një komponent fort të shtuar, përveç solidaritetit të familjes, të miqve, të fqinjve, etj. Etj. Që është solidariteti i madh i shtetit. Solidariteti i madh i shtetit. Me të gjitha tmetat, me të gjitha boshllëqet, edhe me abuzime që mund të ketë lart e poshtë, që nuk i përshtoj fare, po ju them që si sot asnjëherë, me fakte, ato pagot që çojmë kur janë pjesë operacionit që drejtohet nga Ministria e Mbrojtjes, se ka dhe pagot që i çojmë biznese, udiun, i verifikojmë gjitha, të gjitha, i monitorojmë gjitha. Dhe faktikisht, ka filluar xhiroja e dytë dhe e tretë në shumë e shumë familje. Kështu që ju lutem shumë. Fokus tek sjellja dhe tek ndërgjegja. Si do bëjmë ne? Do hapemi edhe pa pastaj? Do fillojmë të shkojmë gjithë nëpër plazhe, do fillojmë të hapemi të gjithë rrugëve me idenë që s'm kap mua, me idenë që ç'është kjo, me idenë që është liria ime, me idenë që e di Zoti, jo, jo, Zoti di vetëm kaq në këtë rast. Të ka dhënë ty njerëzit, robit, mendjen që të mendosh, e të mbrosh vetën dhe të mbrojë dhe Zotin. Dhe ja ku vjen pyetja e Lauretës, a do e miratoni një ditë leje për fëmijët që të shkojnë te prindit? Ku do shkosh, më Laureta, te prindit? Ku do shkosh? I kemi qytet tjetër, tu hedhim një sy se janë moshë thyer, na mori malli, lutem kthej një përgjigje. Po malli patjetër të mori. Por mbi të gjitha arsyeja thotë që ti nuk duhet shkosh, ti takosh prindit. Sepse larg qoftë ju bën atë gjëm që ju bërja ideali, që nuk vajti atje të infektoj, nuk diskutohet, vajti dhe i se e mori mali. Edhe tani, i bie kokës me grushta, e s'di se si do të shkoj fati i prindëve të ti. Georgina Kadareja, për shëndetje, për nesër dhe në vazhdim, fundjavë do t'jetë përsëri e bllokuar për nesër, të shtunë dhe djelë do tjetë e njëjta gjë, si që ishte shtunë dhe djelë e kalurë, të gjithë në shpi, pa përjashtim.
përveç atyre që janë në ato punë të lejuara për të shtunë dhe djelë. Sepse jemi në një situatë shumë pozitive, por situata pozitive është e përmbyshme sa hapë mbyllësyt nëse ne lëshohemi. E patë që doli me COVID, njëri prej atyre që erdhi nga Greqia që mëra goja, e patë, fatmirësisht është në karantinë, po të kishte vajtur në shtëpi, në përmet, kishte vajtur në shtëpi në përmet, sot edhe përmetin dhe kishim zonë me vatër infekcioni. Ku ka kryeministër në botë, edhe më i çmenduri dhe më i keq i qoftë, që të dojë t'i shtojë vetes vetë dhe punës vetë halle kaq të mëdha sa halli i kësaj situate dhe sa halli i të qenit të shënjesër për sharje e për akuza e për mallkimet njerëzve që nuk hynë dot në Shqipëri sot normalisht, në vendin e vet normalisht. Ku ka? Dhe dakord, në rregull. Më thoni çat doni mua. Okej, okay, nuk ka problem. I gëlltis të gjitha. Po ku ka? Si mendoni ju? Çfarë është kjo? Është kënaqësi kjo? Mendoni që është kënaqësi, është dëshirë, është çfarë? Jo më jo, kjo është një domosdoshmëri. Nëse ne do të hapnim kufirin sot, ashtu siç pretendojnë disa, ne sot nuk do ta kishim këtë situatë. Nëse ne nuk do bënim karantinimin e detyruar nëpër shtëpi, për ata që erdhën parë, që s'kishim se si i fusnim 140.000 persona me një herë në hotel, në ato 2-3 javët para se të mbylleshim. Dhe nëse nuk do bënim karantinimin në hotel sot, me pikatore, ne do kishim probleme. Dhe për çfarë na duan këto probleme? Për çfarë? E pra, ju lutem shumë, ndërgjegjësoni dhe mblidhni mendjen top që të gjithë që kjo ka ardhur këtu për të na sjellë probleme, ka ardhur këtu për të na krijuar situata krejt pakëndshme, ka ardhur këtu për të na i shtuar hallet, por nuk ka ardhur këtu për të ikur sa hapen mbyllësyt. Dhe patjetër do gjejmë balancën midis mbrojtjes së shëndetit me çdo kusht, se e kam thënë një herë, ekonomia bie po ngrihet. Njeriu jeton edhe pa bukë fare me ditë tëra, por po vdiq nuk ringjallet më. Të vdekurit nuk ringjallen dot më. Prandaj edhe një herë, ju lutem shumë me vetdije që çdo hapje kërkon një balancë më të fortë. Dhe sa më shumë të hapemi, aq më pak është roli i shtetit dhe i policisë dhe i ushtrisë dhe i inspektorëve dhe i kontrolleve, ai që e mban balancën. Dhe aq më shumë është roli i individit, roli i personit, i secilit prej nesh. Lejo lëvizjen, thot ky. Bledar Bendaj, lejo lëvizjen e lirë me automjete që vë dhe një person brënda, jemi të duruar të mos përmbushim dot nevojët tona brënda fajt saktuar për shkak distancës. Tani, e thash edhe pak ditë në parë dhe poja përsërisë. Ne kemi një strategji hapje të vlerësuar dhe të aprovuar nga ekspertët dhe të konsultuar edhe ndërkombëtarisht me të tjerë për të dëgjuar, për të kuptuar. Dje kemi pasur një bashkëbisedim jashtëzakonisht të dobishëm, falë kancelarët gjermane që na vurin dispozicion me kërkesën time grupin e ekspertëve gjerman me në krye Institutin e Shëndetit Publik Gjerman, Institutin Robert Koch. Dhe po ju them edhe një herë, mos përdorni kotë në kotë shembuj Gjermania, Suedia, Norvegjia e tjerë. Dhe po ju garantoj që edhe me ekspertët gjerman kemi konfirmuar drejtësinë
dhe saktësin e strategjisë sonë. Qovë për hapjen, qovë për testet. Tani, do vide dhe testet. Se tani jeni për gjithë ekspert testesh. Dhe flisin gjithë për teste, duke të gjuar televizor, e duke të gjuar lëlloj dokrash, në vënd që të fokusohen e të gjoni ekspertët. Vetëm ekspertët. Dhe ekspertët jo të gjitha lojeve, po ata që kanë mandat. Që kanë mandat institucional dhe që mbajnë përgjësi për ato që thonë. Jo ata që mbajnë asim përgjësi për ato që thonë nesë. Ne do të bëjmë një lëvizjet përshkallëzuar dhe nga fillimi javës tjetër, në një sër zonash të vëndit, do të kemi një relaksim më të madh se sa në Tiranë dhe në zonat tjera që janë me risk më të lartë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që spari nuk do të hapet transporti nga një zonë në tjetrën, nga një qytet në tjetrin, në asnjë mënyrë edhe për disa ditë dhe javë, që të jemi shumë të qartë. Por, do të lejohet një lëvizje relaksuar në zona që kanë risk të ulët. Dhe faktikisht, qargu Gjirokastrës, i gjithi, do të jetë një zonë ku do të ketë më shumë lehtësirë në lëvizje. Po kështu qargu i Dibrës i gjithi, do të jetë një zonë që do ketë më shumë lehtësirë në lëvizje. Po kështu, bashkia Divjakës do të jetë një zonë që do të ketë më shumë lehtësi lëvizje, si kundër, edhe bashkia e Sarandës, Konispolit dhe Imarës do të jenë një tjetër zonë që do kenë liri lëvizje të ndërmjetme, pra edhe mes njëra tjetërës, dhe po kështu dhe zona Pogradec, Prenjas dhe Librasht, këto janë zona me risk të ullët, që së bashku me Ministrin e Shëndetësisë dhe me disa ekspertë saj i kemi diskutuar gjërësisht dhe për parë se sa të vija këtu, prandaj shtymë edhe pak këtë komunikim, jemi kuptuar mirë. Ministrja e Shëndetësisë do të bëj me dije rregullat që do të funksionojnë në këto zona, por të jemi shumë të qartë. Hapja, pa tjetër që sjell jo vetëm një rrezikshmëri më të lartë për infektimin, por edhe mundësinë që numrat të rriten. Pra aty ku s'ka asnjë, mund të fillojmë të kemi. Që do të thotë që ne nuk mund të rimbyllur derisa të dalë vaksina. Apo jo, nuk mund të rim. Jam shumë dakord me shumë njerëz që thonë, ore si do rim në mbyllur se jo se do vdesim për bukë gjithmonë, se ato vdekjen për bukë se duroj do të fare kur. E përmendni se është komplet palidhje me realitetin historik dhe me realitetin aktual të Shqipërisë, po se realisht nuk mban më, nëse rri kjo punë derisa të dalë vaksina dhe s'dihet dhe kur del vaksina për një vit, për një vit e gjysmë, për dy vjet, se di askush. Por duhet garantojmë sjelljen. Sjellje. Duhet garantojmë rregullat në të gjitha aspektet. Dhe këtu e përsërisht nuk është çështja e kodit penal. Këtu nuk është çështja e kodit penal, këtu është çështja e kodit njerëzor. Mbro familjen tënde, mbro prindit e tu. Nuk mundesh ti 3000 lagje të shkosh të hapësh një lokal me idenë që të kapin dhe mund të mos të kapin dhe aty në atë lokal të vi dikush të fusi bombën në xhep. Dhe ti shkosh t'i afuzosh pastaj bombën prindërve në shtëpi, ti pronari i lokalit. Dhe kështu për të gjithë supermarketin. Dhe kështu për të gjithë tregtarët. Dhe kështu për të gjithë konsumatorët. Në këto zona do të mundsojmë që lëvizja fshat-qytet të jetë shumë më relaksuar. Do të mundsojmë që dalja me këmbë të jetë shumë më relaksuar. Do të mundësojmë që pensionistët të dalin në një fashë të tyren në mëgjes, tjerët në shpi, deri në 8:30 apo në 9, kjo gjë do përcaktohet në urdhën që do të nxjerrë Ministri e Shëndetësisë, dhe pastaj pensionistët në shpi, të tjerët mund dalin, prindrit me fëmijë, jo më shumë se 10 vjeç, mund dalin edhe të rinjt, po jo më shumë se 2 veta,
por duke ndaluar rrepsisht qëndrimin në vend dhe grumbullimin në përparqe dhe shtrirje në për lëndina të grupeve dhe pikniqet dhe të gjitha ato që pastaj, jo për gjë, po pastaj do sjellin përveç dëmit të drejt për drejt tek ata që mund të infektohen dhe kthimin mbrapa. Kjo, ky proces e thon të gjithë, edhe dje, me ekspertët gjermanë këtë diskutuam, do të jetë liro shtrëngo në varësi të numrave, në varësi të dinamikës në territor. Tani, Paula Grabova i bën një pytje që e bëjnë shumë, sepse thash, shumë kush me përsi për të flasin për teste, duke të gjuar majtas djathas, dhe nga ta që flasin majtas djathas, shumica nuk din që a flasin. A është e mund të shtohet numri testeve dhe a mund t'i prodhojmë në Shqipëri. Edhe njërë tjetër, le të thonë që të duan këta profesorët e aritmetikës 77-22, strategia jone testeve është e saktë. Edhe dje, në diskutimin me ekspertët gjermanë, po edhe në të gjitha diskutimet me ekspertë të tjerë në vëndet tjera. Por edhe falë ndërlidhjes që ka Institutë Yjet në Shëndetit Publik me këto institute të vazhdushme, kemi konfirmuar plotësisht nga biseda dhe nga gjitha pyetjet që kemi bërë dhe përgjigjet që kemi marrë se ne kemi strategjinë e duhur. Çfarë do thotë kjo? Nuk bëhen teste për test. Gjermania nuk teston persona asimptomatik. Nuk i teston. Nuk i teston. Gjermania nuk nxjerr tamponët rrugëve për të bërë teste KÇK, kapça të kapësh. Gjermania ka të njëjtin sistem dhe ndjek gjurmët, ndjek kontaktet, siç bëjmë dhe ne. Ndjekim gjurmët, ndjekim kontaktet dhe nga niset Gjermania, niset vetëm nga personat me simptoma, jo nga të tjerët. Vetëm nga personat me simptoma. Dakor? Kështu që nuk është çështje kjo, bëni më shumë teste. Sot mund të bëni mua një test, unë mund të jem COVID, virusi mund të jetë në fazë inkubacioni dhe mua më thoni jam negativ. Dhe me idenë që unë jam negativ, nëse nuk sillem sikur e kam COVID-in, siç bëj faktikisht çdo ditë, unë mund shkoj të marrë në qafë të tjerë dhe nga ana tjetër, testi më bë sot, po nesër, do ma bëjmë prap testin mua, po pas nesër do ma bëjmë prap testin, do më thënë populli do bëj testin çdo ditë këtu. Nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu, është një idiotësi interpretimi i tillë. Është teste, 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 siç thotë dhe OBSH-ja me që të gjithë i referohen OBSH-s këta që flasin, do të thotë testo, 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 kontakte, kontakte, kontakte. Jo, nisu mbas Berry Height edhe bëj tampona në ajër. Kam komentuar disa herë, thotë Leida, Leida Adjel, nuk e di kush e ka shkruar, po nuk kam marrë përgjigje, punoj në biznes të vogël, aprovim nga ardhur që ndatën 11, dhe s'm'ka ardhur, tani që flasim, për para se të vija këtu, 54.223 pagesa nga paketa e parë janë në kontot e personave. Nga paketa e parë. Dhe, si që kam thënë, faza e verifikimit të një pjesë për disa mirash vazhdon. Që do të thotë se në këtë fash ka dhe nga ata që mund t'jenë refuzuar, janë ankuar dhe po verifikohen dhe nga vlerësimet e bëra do të paguhen, apo që do të thotë se për shkak të futjes dhe të korrigjimit në proces të mekanizmit, për shumë u tha që nuk do paguhen, u tha në fillim, nuk do paguhen ata që janë regjistruar këtë vit si biznes, është e pavërtet, dhe u bë me dije interpretimi i duhur i kësaj dhe tjere tjere. Dhe 54.223 e kanë në konto pagën transhin e parë. Që do të thotë, kur të vi transhi i dytë apo i treti, dhe ne nuk do t'i heqim dy transhet e tjera pavarësisht se shumica e këtyre do ktheje në punë nga hapja, duke filluar që nga e hëna 27.000 e ca që do shkojnë punojnë.
Dhe nga e hëna tjetër më tutje dhe ande disa dhjetra mira tjerë që do shkojnë punoj. Gjithmonë nëse numrat do të na lejojnë dhe nëse nuk do kemi shumë si ai i marri që shkoi edhe ju la prindërve bombat në trup, se përndryshe do të rrihemi prapë më rap. Nga paketa e zgjeruar sot, pra e paketa e dytë, sot tani që flasim 49.122 persona i kanë parat në bank sot. Dhe do të shkojë kjo shifër në 176.000 pak a shumë. Pra, në total jemi në numrin e 250-260.000 personave që do të paguhen. Me këta që janë paguar dhe me tjerë që do të paguhen. Tani unë dëgjoj këta të balonës tabake të 77-22-shit që flasin për 1 milion të punësuar e që flasin për 1 milion të tjerë që duhet, po mirë, sigur kishte një gjithë nga Shqipëria. Sigur s'kishte njerëj në punë këtu në Shqipëri përpara se të fillonte kjo flamë. Tani na donë që të gjithë janë në punë dhe të gjithë janë në Shqipëri. Me aritmetikën e tyre, Shqipëria shkon ja 5 milion banor në total po të llogarisim që ka dhe emigrant. Më tutje për kafshë shtëpiake, kemi kafshë shtëpiake, do marrim autorizim. Është edhe kjo diçka që për cilën ka marrë shumë ankesa të drejta për nga njerëzit që kanë qenë, kanë një lidhje të tyre me kafshë shtëpiake dhe në platformë do të ketë dhe një autorizim specifik. Por i lutem shumë sepse duke bërë autorizime për bizneset ka një mori kategorish, një mori detajesh për zgjidhur dhe brenda ditës nesërme besoj që do jenë të gjitha të konsoliduar në mënyrë që java tjetër të jetë më e thjeshtë për të gjithë. Engelejda thot kur do hapet Engelejda Ania, kur do hapet që sotoja për të ofruar shërbime spitalore dhe kirurgjie për njerëzit që luftojnë, që sotoja nuk është mbyllur kur për njerëzit që kanë nevojë për shërbime spitalore dhe kirurgjie, nuk është mbyllur asnjëherë, asnjë ditë. Smurët onkologjikut asnjëherë, asnjë ditë nuk janë përjashtuar nga shërbimi. Nuk ka ndodhur. Ana thot kam qenë në punë zez, a përfitoj nga paga e luftës, e kam shpjeguar punën e zez një herë. E vetmja gjë që ne po përpiqemi tani dhe që duam të bëjmë, pasi kemi vendosur që t'i japim një pagë nga paketa e zgjeruar edhe punojnësit të ballshit, të cilët jam munduar me të gjitha mënyrat t'i ndihmoj gjithmonë dhe jam munduar gjithmonë, por ajo është një situatë private e ngatruar në një kategori biznesi shumë të ndërlikuar. Nëse kjo është temë tjetër, pra atyre do t'u japim një pagë nga paketa e zgjeruar dhe ndërkohë po studiojmë numrin e familjeve, kategorinë e familjeve, të cilët nuk kanë përfituar nga pikëzim për shkak të pikëzimit si familje me ndihmë ekonomike dhe ku ka shumë që punojnë aktualisht në Zez, të cilët nuk mund t'i ndihmojmë dot direkt, por do të përpiqemi t'i ndihmojmë në këtë mënyrë. Pra gjithë kategori familjesh duke përjashtuar sigurisht ata që kanë mashtruar, ka shumë që kanë mashtruar me ato të dhënat për të marrë ndihmë ekonomike dhe prandaj janë përjashtuar. Të gjithë tjerëve do të përpiqemi t'u vim në ndihmë. Nuk di eksaktësisht sot, sepse akoma si jemi në fazën përfundimtare të kësaj analize, qoftë nga pamja e kategorisë, pra e numrave që përfshihen, qoftë nga pamja financiare. Por do ta shtojmë edhe një blok tjetër familjesh ku një pjesë jo e vogël sigurisht punojnë në Zez. Dhe kështu do kenë, nuk e di a jeni ju në këta familje, në këto familje ana, po kjo është përgjigje. Vjollca Bloshmi, ja kam mësuar dhe emrin zonjës Vjollca sepse e përsërit shumë shpesh dhe po e përsëris jo për Vjollcën, se ti kam dhënë përgjigje direkte, po për gjithë. Kam dy fëmijë në Tiranë,
Jetoj dhe punoj në Gjermani, si mundi marrë fëmijët vjollca, të luta, ti dhe të gjithë duhet mirë kuptoni, nuk është hapur, nuk janë hapur fryturime, me asë një vënd, janë hapur koridore, humanitare, për të letësuar këthimin në vëndin tonë të atyre që janë jashtë. Por, dhe do të vazhdoj koridorit e të hapur, do vazhdojnë fluturimet, por edhe për disa javë nuk mendoj që do të kemi hapje të gjitha fluturimet. Ka vende në Europë që nuk pranojnë fare askënd, as shtetëzit e tyre, dhe nuk kanë fare fluturime që sjellin shtetas të tyre apo të tjerë. Prandaj, i lutem shumë durim edhe pak. Coffee Lovers, kam një bar kafe të vogël dhe a nuk ka mundësi të punoj me dyrë mbyllur, të krijoj të gjitha kushtet e higjienës, por kush dëshiron kafe të vi ta marrë tek dera, duke ruajtur distancën si në market, më shumë ekonomikisht se ekonomikisht, por ndonjë psikologjisht e di. E di, por e gjithë ekspertiza, të gjitha këshillat janë që të ruhemi seriozisht nga hapja e bareve, restoranteve, lokaleve, sepse janë një vatër infeksioni jashtëzakonshëm. Kudo në botë. Po shohim të gjitha opsionet, por duhet dhe pak durim. Beso Lima i thotë kam gati një muaj që nuk funksionon komisioni për aksidentet rrugore, duhet marrim kompensimin nga siguracioni. Kjo është një marrëdhënie me kompanitë e sigurimeve, kjo nuk është një marrëdhënie drejt për drejt me shtetin. Zotri, përse për lëvizur do të marrë taksi që kushton 5 herë më shtrenjtë sa të lëviz me mjetin tim privat? Përse të lëviz me automjet që ngej në rrezikshmëri? Gent Bela Hoxha, zotri, tani u bën, po bën 6 javë. Nëse s'ke marrë vesh akoma, deri tani unë e shoh vështirë që ti të marrësh vesh tani e tutje. Në kuptimin që të kuptosh edhe ta pranosh me ndërgjegje në argument. Prandaj do ta pranosh kështu siç është gjë. Dhe nuk do vazhdosh të pyesësh për gjëra që i kam shpjeguar 1000 herë dhe që janë shumë të qarta. Dakord? Lëvizja me automjet privat, jo për punë, do të lirohet kur të jemi më të sigurt. Ndërkohë që do ta kemi të lirë për një fashë caktuar orare, edhe lëvizje me automjet privat, jo vetëm atyre që shkojnë në punë, por edhe të tjerëve në ato zona ku do të pilotojmë një hapje më të madhe për të parë efekte dhe për të parë si do të rritet. Si do të rritet, vala. A do të rritet dhe si do të rritet. Sepse ajo që duhet kuptojmë gjithë, unë e kam kuptuar mirë duke dëgjuar mirë me vëmendje, duke mbajtur shënim, duke mësuar. Është shumë e vështirë që ju që nuk dëgjoni, ju që nuk doni të lexoni, ju që s'doni të kuptoni, ta mësoni. Po unë e kam mësuar mirë këtë gjë, nga ata që e din të punë. Virusi nuk ikën, me që ne po mbyllemi në shtëpi. Është aty, mbrapa dritares, mbrapa derës. Ne, duke qënë në shtëpi, nuk jave mundësi të vi, edhe të na hidhet, e pasaj na përdori për transportus zinxhirë. Në momentin që dalim ne ekspozohemi. Dhe prandaj kur dalim duhet të jemi shumë të vëmendshëm që të respektojmë rregullat. Dhe prandaj sa më shumë hapemi, aq më shumë ekspozohemi, aq më shumë duhet të jemi të ndërgjegjshëm ne, se nuk bëhet kjo punë me ushtri, me polici, duke i vënë mbi kokë çdo njeriu një ushtar e një polici. Kjo bëhet me ndryshim të sjelljes. Harroheni normalitetin që kishim para kësaj. Haron, deri kur dali vaksina, normaliteti që do kemi nuk do jetë si ai më parë. Ndani mendjen, mblidheni top dhe mos diskutoni më histori komunizmi, e histori diktature, e histori komplotesh ndërkombëtare për të shkatruar popullin, e budallëqet kësaj natyre dhe futeni në kokë mirë, normaliteti i ri do të jetë ndryshe. Edhe kur të dalim, do dalim, po do sillemi ndryshe. Nuk ka më dhënje dore, nuk ka më turu të gjithë futu në autobus, nuk ka më futu të gjithë në restorante, bëj radhje për jashtë sa lirohet vendi ke Dolce Vita në bar, nuk ka më shko në plazh të gjithë rrumuj atje edhe bëj transmetim me val
avujsh, djerëse avujsh alkoli në për pabe dhe në për ato beach baret, nuk ka më, nuk ka, nuk eksiston, nuk mundet. Po sigurisht që nuk do rrim brënda atë gjithë dhe nuk do presim që t'iki virusit për dalë, do dalim, por duhet bashketojmë me këtë rrezik në çdo hap. E kuptoni? Dhe nëse nuk e bëjmë këtë, mjaftojmë pak për t'i bërë gjë më gjithë popullit dhe pastaj e shikojnë mirë ata që thonë jo po se kjo është prall, jo se kjo është film, jo po kjo është mashtrim, jo po kjo është 5G-ja, e lloj-lloj budallëqe se si shkojmë. E shikojnë mirë pastaj kur larqoftë shikojnë veten apo prindit shtrirë në spital. Siç do kishim parë mirë nëse ne do kishim marrë këto masa dhe nëse ne do kishim të suksesshëm në zbatimin e tyre bashkarisht. Bashkarisht. Qa po bëhet me dentistat, akoma, dentistat, parukeri, dhe një sër biznesesh, bare, lokale, restorante, janë ato me risku më të lartë. Ky është fakt. Kështu i definon gjithë bota. Zoti Kryeministri thotë syla, pajtim syla, kisha një pyetje. Kur do hapen kufit bez Kosovë, po kush e di këtë, kur do hapen kufit bez Kosovë? Kush e di? Kush e di? Kur do hapen kufit mes vendeve? Nuk e di askush. Ne, edhe Kosova, po kalon një situatë jo të lehtë. Dakord? Për fatmir jemi dy vende që kemi numra që nuk na kërcënojnë sistemin shëndetësor, kjo është kryesorja. Prandaj duhet të durojmë edhe pak. Lërë Berat, bashorti im punon shofer në transportin urban në Berat dhe punëdhënësi i tij ka pushuar gjithë shoferët dhe faturinat, i ka drejtuar për dokumentet asistencës, sa është drejt, na edhe nuk ka... Zonjë, të gjithë shoferët, të gjithë punojësit, faturinat dhe qa janë në kompanit e transportit urban me nën 120.000 dolar gjiro në vit, nën 14 milion lek të reja në vit që hynë në biznes në vogël, do të përfitojnë pagën e luftës nga paketa e parë. Të gjithë tjerë do të përfitojnë pagën 400.000 lek nga paketa e zgjeruar. Të gjithë, pa përjashtje, të gjithë. Zoti Rama, jam biznes furbuke, ditën e diel do punohet apo jo? Jo. Njësoj si weekendin e kaluar dhe njësoj si të gjitha djelat në historinë e kësaj luftet të deri tanishme. Patrik Pira kisha një shqetësim, lejet e i Albanes shërbim vetëm për punë, familia ime ka një biznes ushqimor dhe deri sot vetë furnizohen pirat e shumizë në makinën tonë private, si mund të kemi një zgjidhje? Zotri, nëse biznes ushqimor është i siguruar, pra nëse ti nuk je fantazëm në kuptimin në të zezë, po je në punë i deklaruar, automjeti mund të kesh privat dhe mund të shkosh me të të bësh punën të ndë. Ka i ditë themë. Nuk e disi se pas ke marrë vesh akoma një gjithë të javë. Për shëndeti, zotë kërëminisë, i bizet familjarë të shëgjë transporti, kemi tërpërë punën, në refuzuar pagesat, edhe njerë tjetër, Edi Sharka, adash, jeni kategori që do të paguheni 1.000. Nuk ka asnjë diskutim. E thash dhe më parë, për ata që nuk e ndoi në fillim, shifra e atyre që i kanë sot në bankë nga paketa e zgjeruar, parat është 49.000 e kusur, ata nga paketa e parë 54.000 e kusur. Që do thotë, ata i kanë marrë. Do vazhdojmë. Dakord? Asnjë dyshim për këtë. Po ne që kemi nga 6-5 vjet pa punë, ç'a pagë do marrim dhe kur do marrim? Ju që keni me vite pa punë, nuk do të merrni pagë nga këto që po diskutojmë. Nuk do të merrni thjesht. Sepse nuk është bërë dedikos që t'i kthehemi tani gjithë historisë papunësis në 30 vjetë. Por, do adresojmë
ata të cilët janë në ndihmë ekonomike, ata të cilët janë në situatë shumë vështirë dhe që nuk e kanë fituar ndihmën ekonomike, ata të cilët janë të detyruar të mbyllin punën, apo i kanë larguar ose pezulluar nga puna për shkak të kësaj situatë. Më kanë hequr nga sigurinë e pamlajmëruar në datën 15 mars, nga regjistruar për zërin datë 31, për këtë arsye janë penalizuar, nuk penalizohesh, do marrësh pagën, zotëri, do marrësh pagën, të lutem. Lokalet e natës kur do hapen, thot ky, Gracian Caka, nuk do hapen, dhe me hë mund si shkruaj, të lutem. Qim Peti, zotë kryeministri, më ka arë një ofertë punën në regji. Po, mjë, si ka mësi. Ineda, përshëndetje, zotë kryeministër, punoj një kohësh privat, pagën e luftës e mora. Po shqyqyr që dori njëri që thot e mora, i lutem shumë edhe ata që e kanë marrë se e thonë që e morën nuk nga prishin punë për kundrazi, që dhe këta që shkruajnë dokra ta shofin që çka themi janë të vërteta, nuk janë numra në hava, nuk janë 7722. Doja të pyesja për pagesën sigurime, se kush e paguan gjithë pagesën sigurime për një muaj, do të paguaj unë apo biznesi, si funksionon? Paga që ti merr është pagë direkte për ty. Okej? Okay? Është pagë direkte për ty. Silvia Silvaki, zoti Rama, si mund të nxjerrim autorizim me ikë në Greqi se ku pse po humbim punën, i lutem u bë 2 muaj në Shqipëri. E kam shpjeguar këtë 1000 herë. Po e shpjegoj edhe për 1001-ën. Jemi duke pritur tani të konkludojmë me kryeministrin e Greqisë për ata që janë punonjës sezonal, ndërkohë që për të tjerët do të bëni durim. Kam pak ditë që kam mbushur moshën e pensionit, në punë nuk më pranojnë, derisa të ndal pensionit, duhet 5-6 muaj, isha i vetmi i punësuar nga familja, mëse do të ushqejmë deri atëherë, ndoc ndrejaj. I dashur ndoc nuk e kuptoj mirë këtë, kam mbushur moshën e pensionit, por nuk të del pensioni dhe ndërkohë nuk të pranojnë në punë. Kjo është shumë specifike. Nëse mundesh, të lutem qo një ankesë konkrete që ta ndjekim tek platforma e bashkëqeverisjes shqipria.që.duam.al. Okay, këto janë ato që jam drejtues i një kompanie prodhimi ushqimor Gerian Liço. Kushtet higjienës sanitare me ato i kemi prej vitesh. Dezinfektimi i dhomës bëhet 5-10 herë në ditë, dorashkët na pengojnë shumë, distanca prej 2 metrave është pamundur për arsye prodhimi. Mund të krijojë një ndarje, të lutem edhe një herë. Në prodhimin, në ato pikat e prodhimin do të ndiqni eksaktësisht protokollet e sigurisë, ato që ju kanë dhënë. Asnjë më shumë, asnjë më pak. Okej. Okay? Përshëndetje zoti Rama, ne e trinë ku do dalim xhiro. E di, është dhimbshme kjo vërtet, nuk e them për të qeshur, por pak nga pak, për shembull në ato zona që do të hapen pak më shumë në javë e arshme, nuk e di nga jeti, Armand Çepelja, do të mund të dalin edhe xhiro, por xhiroja do të jetë vetëm me një tjetër të shoqëruar, ecjen distancë, jo ndalim, jo grumbullim, jo shtrirje për bare, në përbare, në përparqe, jo piknik, etj. Që t'jemi të qarë. Dakord, këto janë paka shumë gjërat që mendova që mund t'i ndanim për sot. Edhe njërë tjetër, berberet kur do hapen t'i kuqetesh, ma bëjnë shumë këtë berberet kur do hapen t'i kuqetesh, nuk për them se si kuqetem e kuqetem, se pasaj do filloni të bëni nga ato historitë si që bëjnë disa këtu, jo Bunkeri, jo Surreli, jo kjo, jo ajo. Dakord, paka shumë janë të njëjtat pyetje për cilave u përgjigja, dhe paka shumë përgjigjen po ato, kush nuk e kanë ndjekur nga fillimi, mund t'i rikthehet nëse ka durim. Dhe ndërkohë në vijim do të dalë urdhri i Ministrisë së Shëndetësisë i detajuar lidhur me zonat e quajtura jeshile me risk të ulët, ku do të bëjmë një përshkallëzim
dhe do të pilotojmë një hapje më të relaksuar dhe pastaj do të ndjekim aty dinamikën e numrave për të parë nëse do të kemi një zinxhir infeksioni që do të jetë i arsyeshëm, i natyrshëm me kështu me radhë, por kjo nuk do të thotë që të dalim dhe të infektojmë njëri tjetrin, kjo do të thotë thjesht dhe vetëm që nuk duhet habitemi nga fakti që mund të kemi rritje të numrave duke u hapur. Ajo që është e rëndësishme është të ruajmë shumë fort prindrit, shumë fort. Shumë fort. Dhe ata që kemi të smurë, dhe të respektojmë shumë fort rregullat. Kjo është thelbi. Faleminderit për momentin.